Patrinazhistët e rilindjes sot janë në krye detyres nga kuar nga partia në Kukës, edhe pse në kundërshtim të hapur me ligjin. Në përpjekje për të kontrolluar, devijuar, manipuluar dhe shantazhuar votën, drejtor shkollash, hipoteke, të posës apo doganier, janë fotografuar sot nga mbështetësit tanë dhe qytetarët kuksion në qendrën e votimit. Kodi zgjedhor dhe vendimet e KQZ-s e thonë qartë, nuk lejohen persona të paautorizuar brenda një perimetri prej 150 metër, rreth qendrave votimit. U bëjmë thyre këtyre patrinazhistëve, që paguan me taksat e kuksionve, qofshin këta, socialista apo demokrat, të lagohen me njëherë. I bëjmë thyre policisë, të jetë në krytë detyres dhe përballet me çdo shkelje të kodit zgjedhor dhe vendimeve të KQZ-s. I garantojmë të gjithë të përfshirët dhe të interesuarit se Partia Demokratike do grumbulloj të gjithat provat për kuksin, siç ka bërë për gjithë Shqipërinë në librin e zgjedhjeve dhe do t'i paraqes në OSB ODIR dhe në gjithë institucionet ndërkombëtare. Përveç sensibilizimit ndërkombëtarëve, emër për emër e foto për foto, ne do t'i padisim prokurori për krime zgjedhore patronazhistë të Ramës në Kukës. Fytyrat dhe emrat e tyre do të jenë shumë shpejt në murin e turpit zgjedhjeve të 2023-shit, që do të çarkullojnë publikisht me identitetin e plotë të tyre që kanë prekur dhe prekin zgjedhjet. Pa zgjedhje të lira nuk ka zgjedhje. Këtu ju paraqesim edhe fotot e bëra nga mbështetësit ton dhe qytetarët e Kukësit. Dhe mund të shpjegoni pak edhe në cilat shkolla, në cilat shkolla qendra votimi, në cilat shkolla dhe qendra votimi. Kryesisht janë tek qendrat e votimit të kopshtit numër 1, lagja numër 1, po ashtu edhe po prap lagja numër 1 shkolla 1 qershori, edhe përballë gjimnazit kemi edhe disa foto të tjera që do i paraqesim më vonë, i kemi para gjimnazit, nuk di çfarë ide, çfarë përfaqëson më në listën dorë, nuk qartësojnë mbas ndaljes nga qendrat e votimit. Votuesit ato i marrin pyetje, se kush janë ato nuk i dim. Çfarë përfaqësojnë këta njerëz në informacionet që ju keni? Nga rrethon nga informacion i vogël që kemi të bëjmë me emigracion, marrim dhëna për emigracion e tjerë, kaq. Ja bëjnë një peticion. Jashtë qendrës votimit, jashtë qendrës votimit, jashtë qendrës votimit. Ka një perimetër në kodin zgjedhor, se sot 150 metra, janë brenda perimetrit të 150 metra, se po tjetë 150 metra, ne e dim, nuk ligjin e dim, nuk po se brenda 150 metra. Ne kemi kontaktuar me një nga personat të këti peticioni dhe tonë që është një shoqat, një organizat, jo këtim pluse që po mblet firme për votën e emigrantëve. Shoqatat e fundosin safetin, të pun shoqatat, nuk ka lidhe e pjesë. Kuksion do votojnë në mërivatën, do votojnë ndryshimin, do votojnë për fëmijët e tyre, për tarën e fëmijëve. Këtë, nuk po thuaj heshtën zgjedhore, sepse e kanë ndarë në kuksion se për këtë do votojnë. Faleminderit. Fotot që ju paraqita janë reale afër qendrave votimit. 15 metër me qendrën e votimit janë. Mbrëmë, këto që i kemi bënë me foto. Këto janë qëndrojnë ambientet para qendrës votimit, ka qëndruar, i kanë fotografuar të qëndruar. Pa tjetër, i orientojnë votuesit. Edhe janë drejtues, janë drejtor, janë hipoteke drejtor, edhe shkollash, hipotekash, doganier e tjerë. Janë me ilustrim gjitha me foto. I kemi që do i paraqesim para organit. Faleminderit.